Përshëndetje të përzemërta për gjithë ju shikues të emisionit Prives, gjithashtu shikues të televizionit Klan Kosova. Po takohemi sërish bashk pas një jave. Shpresoj që keni pasur ditë të mira dhe ne jemi këtu për të kaluar minutat në vazhdim dhe për të relaksuar pak sa me materialet që i kemi përgatitur enkas për ju. E mbrëmjen e sotme, gjithsesi e nisim me një material shumë interesant. Ne i përcollëm ata me shumë emocione që nga momenti kur i nominuan për Oscar, paraqitjen e tyre atje e deri tek rikthimi në kryeqytet javën që lan pas. Klan Kosova ishte prezent në aeroportin e Prishtinës ku pritën kastin e filmit Shok, i sollën në studiot e Klan Kosovës dhe nuk kishte kuptim që secili emision të mos realizojë një historie enkas për ta. Si ishte i gjithuthimi në LA, më së miri na tregojnë aktorët dhe pjesa e qendrës kinematografike të Kosovës që ishin të gjithë tokë së bashku atje. I ndjekim bashkë në vazhdim. Ky është aeroplani nga i cili zbarkuan shokët tan. Të mërkurën broma kasti i filmit më të suksesshëm kosovar, bashkë me drejtorin e ÇKK-s, arritën në aeroportin e Prishtinës. Edhe pse çmimin e kishin lënë në Los Angeles, ata u pritën me fytyra të buzëqeshura, pasi fituesi u shpallën qysh me datën 14 janar. Në konferencën për media ku ishin mbledhur shumë gazetar, kasti i filmit Shok patën çfarë të tregojnë nga i gjithë udhëtimi. Të parët që e morën fjalën ishin Lumi dhe Andi, dy protagonistët kryesor të filmit, të cilët u mahnitën nga gjithçka kanë në ceremoninë Oscar. Ka qenë fotografi që i kena bëhet, jenë në tabitën e kush. Se ka pas shumë gazetar, kanë qenë me cindra gazetar, edhe aty ka qenë vendi posaçëm për fotografi, aja ka qenë pjesa më e mirë. Jemi njerëzit e parë që po ecim tapetin e kush prej Kosovës, kështu që e kemi përfaqësu krejt Kosovën tapetin e kush, edhe është një sen i mirë, jo vetëm për mua, por për krejt stafin, edhe për çdo njeri që ka gjak shqiptari. E aktorja Astrid Kabashi tregoi se si u ndjet që filmi Shok nuk arriti të dalë pari në kategorinë e vet. Nuk jemi edhe qaq dëshpërum, sepse është hera parë që në historitë të Kosovës dhe të kinematografisë ky film po mbrin me qu Kosovën me prezantu nështë mas mirë të deri me tani. Ishgënyër nuk u pa Besni Krapi, për kundra zi a i erdi në Kosovë me shumë optimizëm. Është që na jemi këtë të lartë, jemi Kosova është e nëminume për Oscar për tonë jetën, që që rruga është qelë dhe shpesoj që shumë shpejt këna në vazhdu me filma tjerë, ndoshta për viti tjetër për me këthy Oscarin Kosovë. Drejtori Qendrës Kinematografike të Kosovës Arben Zharku nuk e priti këtë vendim kundrejt Shok, sidomos pasi filmi kosovar u shpall si favorit nga mediat e huaja. Është vështirë me kuptu qysh edhe kritika ndërkombëtare se ka kuptu, janë shoku me faktin që filmi Shok nuk kanë fitu, për faktin që 5 pej 6 mediume më të mëdha në botë që merren me film e kanë parashiku fitimin e filmit Shok. Mirë po, këto gjona ndodhen, pambarësisht që Variety, NDY, gjitha këto mediume ja qëllojnë, kësa rrëve nuk ja kanë qëllu, edhe na kanë shtim presion më të madhë neve. Pikërisht këj parashikim na ka fut në presion shumë më të madhë, edhe në siklet më të madhë, edhe pritjet kanë qenë më të mëdhaja. Në pritjet të artistëve kosovar, kishin dalë adhurues të kinematografisë, kolegë e familjarë. Apo të vjen inati që vla jotë maj vogël se ti edhe ka rritë sukses ma shumë se ti? Shumë inati, jo kam vjen, s'po di që shku me flejtë, se s'di asë shku me flejtë. Jem njeri maj ljumë të në dhe jem vla ma krenar ever. Nalë ta maj qanë të në star. Shqit që njem shumë krenar edhe du shumë. Qësh jem kejtë Kosova krenar po gjetë. Eoma e Lumit e cila ndanë të njëtin profesion me të birin, unë dje shumë krenare për të. Që është komuni për e realizon andrën të emë? Andrën e krejt artistave më bërë shqiptarë. Oshë ndjenë që s'munë shme me përshku me fjallë. Njerë ko paskoj kështë nevoj me picku vetën që me di që për një ma është të ndodhë dhe s'jom në andrë.
Or diçka që të vjen një herë në jetë ndoshta, po shpresoj që lumit kam ardhur edhe herave tjera. Klan Kosova kishte improvisuar një mini Oscar dhe një makinë më komode për ekipin e filmit Shok, të cilët nga aeroporti u drejtuan në studiot e televizionit ton për të takuar me gjithë popullin shqiptar. E gjatë rrugës, drejtori Arben Zharku tha se kinematografia kosovare përfitoi shumë nga ky rast. Më njëherë pas nominimit të filmit Shok, festivalet kryesore në përbot kanë aranzhu takime me mua në Berlinale, do më thonë më njëherë pas nominimit, edhe kanë tregu më njëherë se cili festival po mundohet që t'i shë sa më parë filmat kosovar, mënyrë që t'i marrin për programet e tyre. Kjo ka hap një derë shumë të madhe në këtë drejtim, edhe mendoj që filmat kosovar tash kanë shumë më lehtë t'jen pjesë e festivaleve të mëdha, për arsye se Kosova është një territori i pazbuluar në fushën e kinematografisë. Filmi Shok, i cili për temë ka luftën në Kosovë në vitet 98-99, edhe pse nuk arriti të shpallet fitues në kategorinë e filmit më të mirë të metrazhit të shkurtër, mjaftoi të shkruaj histori e të hap një kapitull të ri për kinematografinë kosovare. E për hatër të kësaj, drejtori i QKK-s premtoi se bashkë me Ministrinë e Kulturës do ta shpërblejnë gjithë ekipën.